Këtë protestë e kena zhvillu sot të pranë shkollës, për arsynë sepse këtu ka fëmijë nga mosha 5-18 vjeç, të cilët konsumojnë një ujë jashtëzakonisht katastrofë, domethënë. Si pasojë këtë dëmtimi i ujit është pasojë gururore që janë bën në vitin 2017 tek nëna. Sepse uji më përpara kanë shumë normal, domethënë, rregull, në momentin që kanë hyrë gururoret, është dëmtu uji, kullotat, tokat, çdo gjë, vetëm dëmtimi po na sjellin ato dy gurore. Kena bë kërkes disa herë protesta, por nuk po reagim as nga shteti, as nga shku. Shkërkojmë që ta marrë shteti këtë punë dorë, sepse vërtet është diçka problem për ne. Preket direkt nga gururet. Gururet kanë shkatruar malin e dëmnit, kullosat e baktije kanë shkatruar ujësillcin e krejt posrips, i vetmi ujësillc si ka posripa. Këtë çështje e kanë ngrit qysh 2017-ën, e kanë çuar edhe te spaku tash 2 vjet, e s'ngra ka kthye përgjigje, ja ka çuar prokurorisë Shkodrës, ajo asaj as kthen përgjigje, nuk e di, a jetojmë në këtë shtet apo si jetojmë. Nuk e di pse shteti nuk lëviz, një kohë si ata nuk kanë asnjë letër, se letrat i bojnë këta vet, atëherë ja çojnë ministrive për me i firmos. Pra, ministri duhet me lëviz se dokumentat i kanë falso. Pastripa demokracisë ka shpërthy në Europë, dhe shpërthejnë edhe i to. Ka ja dy plasi masive që janë bo para, edhe para dy ditësh, edhe para javet. I këtu janë të epi fmitë tonë, që këtë këna? Fmitë. Mas më bojnë me zirë edhe fmitë për i shkohët. Më ardhë i të të tonë, edhe fmitë. Një këve nuk shluhet gjanë bëhët, pa ardhë dikush që drejtën këtë ata punim atje, edhe këtë popu këto. Pra ne mas të bojnë me shkua shumë lërgë e ma lërgë. I këve nuk shluhet sëtë gjallë në botë. Të marrin masat që të duna ta, ne i kena marrë masat tona. Uj në dëna uj. Ka një fjallë kur të bojnë menën me dekë që qeveria shteti bojnë vetë. Në qohë se sëtë, shteti ose tona tje kupola, logarisin se hajë se janë njështë budaleja, i këna formu me budalek edhe s'kuptojnë me zilë problemet, di një mirë se urcini o la vetë puna. Urcini o la vetë jeta se njëru ka një sistem logik, që din me e dalut mirë nga keqa. Ka një sistem logik, që e kuptën mirë, sa i që fletë mirë e veprën keqë, fletë si angel e veprën si djallë, një moment ka mu për dhe faqu me faktet. E vërteta flet vetë. Hera herës ka në kënë edhe deri në Tiranë, edhe në ministrit për kace. Janë dhe dishin për halët e për ankesat tona, por ata në drejtorën në thonë që gjinët një rrugë e mesme të rehabilitohet diçka në këtë drejtim. As i gjanë nuk ka ma për ne. Qeveriat marrin masat e veda. Në qofë se e venos për me vazhdu punimin atë gurore, ne marrin masat në largojnë për aty. Sa me sill prej Afriket, me sill njerëz e me i pronë shingjin të ne qojnë, ne aty të bjen Afrikan të aty ku jetojmë na, edhe të shohin vetë konkretisht se si ashtë jeta e sa e jetu është mashtë, të ne lanë të jetojmë në halët tona, në hesapet tona, e mos ne përëqesin shqetsime me ne ba jetën të pa jetu është me në atë vend. Si antare këshillit bashkjak, erdha në mbështetjet banorëve, sepse kërkesat dhe problemi i tyre në fakt është i drejtë. Struktura shtetënore, qeverisja lokale, qeverisja qendrore duhet të marrin masat, të shohin dhe të verifikojnë lejet e guroreve dhe të marrin masat për ujin e pishëm në këtë zonë, në mënyrë që problemi i këtyre banorëve të gjejë një zgjidhje. Prandaj, rezistenca e tyre, të paktën në atë që unë bisedova me ta, rezistenca e tyre do të vazhdojnë të merren masat, të zgjidhet problemi, sepse këtu të gjithë banorët detyrohen të konsumojnë këtë ujë të pishëm.